cilit ishte ndërtimi një objekti të pavlerë në zemrën më të rëndësishme arkeologjike të Durrësit. Këta nuk kanë skrupuj, këta po varrosin kulturën dhe arkeologjin tonë. Jam këtu për t'i dhënë zë pa punësisë skajshme, mashtrimit për 300.000 vendet e punës që sot përkthehet në 300.000 hije që u gënjë.